Unë jam Anila, spikerja juaj virtuale. Në vazhdim për cilin tek ju informacionet e fundit. Një polic ka mbetur I vrarë si pasojë e sulmeve në fshatin Banisk të Leposavicit. Një tjetër polic është plagosur. Kryeministri I Kosovës, Albin Kurti, në një postim në Facebook ka bërë të ditur se policia e Kosovës është sulmuar në Banisk rreth orës 3 të mëngjesit, ndërsa si pasojë e sulmit rreshteri policor AB ka mbetur I vdekur, kurse është plagosur një polic kufitar. Ai ka thënë se po vazhdojnë të shtënat me armë në këto momente. Rreth orës 3 të mëngjesit sot, në fshatin Banjska të Leposavicit, është sulmuar policia e Kosovës me çrast është vrarë një polici I Kosovës dhe një tjetër është plagosur. I vrari është polici rendit me gradën rreshter, kurse I plagosuri është pjestari policisë kufitare. Në këto momente ende vazhdojnë gjuajtjet me armë zjarri të kalibrave të ndryshëm mbi policinë tonë. Sulmuesit janë profesionist me maska e të armatosur edhe me armë të rënda, ka shkruar Kurti në Facebook. Kryetari I kuvendit, Glau Konjufca, ka reaguar pas vrasjes së një polici dhe plagosjes së një tjetri në veri të vendit, për të cilin tha se është sulm terrorist I strukturave kriminale të drejtuara nga Serbia. Konjufca tha se ky është një sulm I drejt për drejt ndaj rendit kushtetues të Kosovës, veprimeve për rend e ligj, por edhe cenim I sovranitetit dhe sigurisë së vendit. Kryetari I AK-s, Ramush Haradinaj, ka reaguar pas vrasjes së policit në veri. Ai në postim në Facebook ka shkruar se sulmi I sotëm është goditje e rëndë mbi paqen dhe stabilitetin jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Ky sulm terrorist është goditje e rëndë mbi paqen dhe stabilitetin jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Beogradi duhet që urgjentisht të heqë dorë nga veprimet e veta destabilizuese e luftëndëzitëse me pasoja të paparashikueshme jo vetëm për Kosovën, por edhe për Serbinë. Është investuar shumë për paqen dhe askush nuk do të lejohet ta rrezikojë atë. Ftoj organet tona të rendit për bashkërendim të veprimeve me KFOR dhe aleatët tanë të sigurisë të prirë nga Amerika dhe të ndërmarin të gjitha veprimet e nevojshme për ta zbardhur gjithë këtë situatë dhe për të sjellë paradrejtësisë, përgjegjësit e këtij akti. Rendi dhe ligji s'ka alternativë. Ngushëllime për familjen e policit që humbi jetën dhe shërim të shpejt për policin e plagosur, ka shkruar Haradinaj. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka ndërprerë vizitën zyrtare në New York pas zhvillimeve të fundit në veri të vendit ku mbeti I vrarë një polici I Kosovës ndërsa një tjetër I plagosur. Bekim Kupina, këshilltar për media I presidentes, konfirmoi se Osmani ka anuluar të gjitha aktivitetet e para për të hënën dhe të martën dhe do të niset me njëherë drejt Kosovës. Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila po qëndron për vizitë zyrtare në New York, shkaku I zhvillimeve në veri të vendit, I ka anuluar të gjitha aktivitetet e para për të hënën dhe të martën në New York, dhe qysh sot do të niset për në Kosovë, tha Kupina. Ndërsa pak më herët, Osmani reagoi pas ngjarjes së rënë në veri të cilin ajo e cilsoi si sulm ndaj Republikës së Kosovës dhe krim të organizuar dhe orkestruar nga bandat kriminale serbe. Osmani u shpreh se sulmet e organizuara kundër forcave të rendit të Republikës së Kosovës janë sulme kundër sovranitetit të Republikës së Kosovës. Në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme është vrarë një polici I Kosovës, ndërsa një tjetër ka mbetur I plagosur. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në fshatin Banjska të Leposavicit ku është sulmuar patrulla policore. Ndiqni flaka.mk për të informuar me zhvillimet e fundit. Çdo të mirë.